Shpije, imagjino tani e bërë Patrica e Eglit. Bën vetëm avokatin mbrojtës ai. O, Ti shkosh aty me si ka mundësi më. Si ka mundësi më e ka shit veten në mënyrë të tmerrshme në këtë shtëpi na kthehet nesër. Ti si ke mundësi, ti. Si ke mundësi? Ke shitur kokë e Ka me gru tonë, bënë me mu, edhe shtene me kojë qike. E ka të bëm. Si ke mundësi? E ka të bëm. S'lujën e bëm kështu. Femnën, me ndjenat femna s'me lujt. Kollaj është të bëm. Me ndjenat femna s'me maru qike s'loj, një qike që do është shumë e thjesht. Është më e thjesht ta në botë. Me shti me xhelozu, është më e thjesht ta në botë. Zemër. Ti je shkatrimtari, o zemër. Po ti ke shti me xhelozu e më ndje e ofendume, tu gëndet me Rozanën, më roj pa ftyrë. E ke bërë, e ke bërë, e ke bërë me Rizar. Ti e ke bërë, më po për sytë ballit. Se unë ko pas besim ty, që që mos u kap. Pa, pa. Shiko. Mos u kap. Që mos bëjmë tash rolin e viktimës ose diçka. Unë për Eglin kam respekt si artiste, në lojë nuk kam respekt për askan. Sepse shoh vetëm se unë s'kam pas për fillimi respekt për kërkon, tash ti kurti. Unë e kam tregu vetë po arti burr. Po arti këtu Aloni kam dhënë provat, por ti ke ardhur 20 ditë me vonesë. Ti ke ardhur 20 ditë me vonesë. Ti ke ardhur 20 ditë me vonesë. Unë e kam pas vazhdu këtë gjë. Unë për Eglin kam super respekt si artiste. Edhe qëndrimi që ka pas muajin e parë, edhe 5 ditëshin e parë. Ja dëshiroj dhe fjalë, dhe fjalë që ja tham. Para Zotit më betohem që ja tham vetëm për qëndrimin të mirë e saj. Ti je shkatrimtari pa shqetësi të ballit, i asaj vajze. Ti je denigruesi i figurës asaj vajze. Unë nisu më, ti po fol për denigrim, nisu më vlla. Ti je, ti je.